Të ardhurat si individ mund të deklarohen edhe në baza mujore përmes formularit WM dhe CM. Për të pasur qasje në formularin WM-CM brenda llogarisë tuaj në EDI, ju duhet të vizitoni zyrat e administratës tatimore të Kosovës për të dorëzuar fizikisht kërkesën për hapjen e këtij formulari. Dhe më pas, brenda një periudhe jo më të gjatë se 24 orë, formulari WM-CM do të jetë i qasshëm për deklarim brenda llogarisë tuaj në EDI. Për të deklaruar formularin WM-CM, pasqyra mujore e tatimit në burim dhe kontributeve pensionale, ju duhet të klikoni mbi kategorinë Deklaratat. Më pas do të ju shfaqet një listë zgjedhjesh dhe ju duhet të zgjedhni opsionin Deklarimi i tatimeve. Më pas do të ju shfaqet kategoria Deklarimi i tatimeve dhe ju duhet të zgjedhni formularin WM i emëruar si pasqyra mujore e tatimit në burim dhe të shtypni butonin Deklaro. Pasi ta keni shtypur butonin Deklaro, do të ju shfaqet kategoria mbi listën e të punësuarve. Më pas ju duhet të klikoni mbi kutin nëse kjo deklarat dorëzohet për të raportuar një kontribut vullnetar ose të tjera. Pastaj ju duhet të shkarkoni mostrën e cila përdoret për deklarimin e formularit në fjalë, duke shtypur butonin Shkarko mostrën. Pasi të keni shkarkuar mostrën, ju duhet të plotësoni informatat si në vijim. Tek rubrika A, shënoni emrin. Tek rubrika B, shënoni mbiemrin. Tek rubrika C, shënoni numrin tuaj personal. Tek rubrika 4, shënoni pagën tuaj bruto që e keni përfituar gjatë muajit, dhe të supozojmë se paga juaj bruto gjatë muajit nëntor është 700 euro. Tek rubrika E, kalkuloni kontributin pensional të punësuarit duke e shumëzuar pagën bruto me kontributin prej 5%, 700 herë 5, 35. Atëherë vlera që duhet të paguhet në emër të kontributit pensional të punësuarit është 35 euro. Përveç kontributit pensional të obliguar prej 5%, ju mund të paguani plus 10% kontribut vullnetar, mirë po maksimumi nuk mund të kaloj 15%. Vlerën prej 5% jeni të obliguar të paguani në fondin e kursimeve pensionale të Kosovës, ndërsa kontributin 10% vullnetar mund të paguani po ashtu në FKPK apo në ndonjë fond tjetër të licencuar nga Banka Qendrore e Kosovës. Nëse kontributin vullnetar dëshironi ta paguani në FKPK, duhet të vendosni atë vlerë në rubrikën E, ndërsa nëse kontributin vullnetar dëshironi ta paguani në ndonjë fond tjetër të licencuar nga BQK, atë vlerë duhet ta vendosni në rubrikën G. Në rastin ton nuk do të kemi kontribut suplementar, prandaj shënojmë 0. Tek rubrika mbi punën primare kliko po nëse e hyra në fjalë është pagë primare për ju, ndërsa klikoni jo nëse e hyra në fjalë është pagë sekondare. Le të supozojmë se e hyra në fjalë është pagë primare, andaj përzgjedhim po. Tek rubrika përfshirja e kontributeve të klikohet jo, vetëm në rastet kur punëtori nuk është i obliguar të paguajë kontributet pensionale, për shembull jo rezidentët dhe të pensionuarit. Në raste tjera të klikohet po. Në rastin ton klikohet po. Tek rubrika aplikohet tatim në pagë përzgjidhet opsioni po në rastet kur aplikohet tatimi në pagë në bazë të ligjit për tatimin në të ardhurat personale, ndërsa përzgjidhet opsioni jo në rastet kur nuk aplikohet tatimi në pagë, për shembull për individet me nevoja të veçanta e tjerë. Pasi të kemi plotësuar dhe ruajtur mostrën për deklarim, ju duhet të ngarkoni listën përmes butonit Choose File, zgjidhni dokumentin. Pasi të keni ngarkuar mostrën, ju duhet të përzgjedhni butonin Dërgo listën. Emrin dhe mbiemrin duhet ta vendosni saktësisht siç janë shkruar në letër njoftim. EDI krahason emrat e dhënë nga ju me emrat siç janë të regjistruar në Regjistrin Civil të Kosovës. Në rast se ka mospërputhje, qoftë vetëm një shkronjë, EDI do t'ju njoftoj aty për aty. EDI do t'ju paraqes versionin e regjistrimit civil krahas versionit tuaj dhe ju do të vendosni nëse bëhet fjalë për të njëjtin person. Pasi të keni dërguar listën, do t'ju shfaqet mesazhi që i keni kaluar të gjithë hapat me sukses, si dhe mund të shihni këto informacione. Më pas, ju duhet të klikoni butonin Vazhdo. Pasi ta keni përfunduar edhe këtë hap, atëherë do të shfaqet mesazhi se deklarata është regjistruar me sukses. Dhe ju mund ta shkarkoni fletpagesën e obligimit përmes butonit Shtyp fletpagesën. Pasi ta keni shkarkuar fletpagesën në bazë të kodit UNIREF, ju mund ta bëni pagesën e tatimit në banka apo institucione tjera financiare të licencuara nga Banka Qendrore e Kosovës. Afati i dorëzimit të deklaratës tatimore mujore është prej 1 deri më 15 të muajit vijues për muajin paraprak. Për çdo paqartësi rreth deklarimit të tatimeve mund të kontaktoni ATK në adresën edi@atkviz.ks.org ose në numrin e telefonit +383 38 200 250 86.